Dy automjete kullëtonin dy familje me nga 4 persona në secilën prej tyre. Janë përfshirë një aksident në Durrës mbrëmjen e kaluar gjatë mesnatës. Nga të dhënat e deritanishme, mësohet se automjetet janë përplasur me njëra tjetrën në kryqëzimin pranë sheshit Pranvera. Si pasojë e aksidentit, kanë mbetur të plagosur 3 prej pasagjerëve. Në vendngjarje kanë shkuar menjëherë punojës të policisë rrugore dhe autoambulancat e spitalit rajonal të Durrësit. 3 të plagosurit u transportuan për spital për të marrë kujdesin e nevojshëm mjekësor. Në ekran, jeni duke ndjekur pamjet filmike të regjistruara nga një prej kamerave amatore me një herë pas të aksidenti. Fatmirësisht raportohet se personat e përfshirë në aksident nuk kanë përsuar lëndime serioze për jetën. Drejtuesit e automjeteve akuzohen për shkelje të rregullit të qarkullimit rrugor, ndërsa policia rrugore po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje.